Miliona njerëz humbin jetën në botë çdo vit si pasojë obezitetit. Edhe në Shqipëri, vitet e fundit ka ardhur duke u rritur ndjeshëm numri personave mbi pesh, kryesisht tek moshat e reja. Në vitin 2022, mbi 14% të fëmijëve 9-5 vjeç në Shqipëri ishin obez, duke u renditur të dytët në Europë pas Ukrainës. Nutricionistët thonë se kjo vjen për shkak të keq ushqyerjes dhe mungesës së aktivitetit fizik nga qëndrimi ulur përpara ekraneve. Kur themi keq ushqyerje, kemi fjalën tek mos respektimi i masave, kombinimeve nutricionale, ushqime shumë të skuqura, fast food, ushqime të shpejta, të cilat kanë shumë kalori, dhe përveç se kanë shumë kalori, janë unë quaj kalori boshe sepse në fakt nuk kanë as vlerë ushqyese për organizmin. Dhe mungesa aktivitetit fizik, patjetër që është e theksuar, që tek fëmijët, tek të rinjt. Nutricionisti Arlinda Garuci këshillon që të mos aplikohen dieta afat shkurtra, por të ngrënit shëndetshëm të kthehet në kulturë. Ka një ndërgjegjësim, por mendoj që ka dhe një konfuzion. Do më thënë, edhe në termin e fjales dietë, mendohet që duhet jetë një plan ushqimor për të ndjekur për një kohë të shkurtër. Problemi është që për mua, si nutricioniste, asnjë zgjedhje afat shkurtër në nutricion nuk të sjell dobi afat gjatë. Mbi pesha tek fëmijët dhe të rinjt është faktor kryesor për rritjen e barrës së sëmundjeve në popullat në të ardhmen. Sigurisht janë sëmundje kardiovaskulare, rritja e trigliceridëve, kolesteroli, patjetër sëmundjet e zemrës, gjithashtu astma, ka. Diabeti, sidomos diabeti tipi 2, i cili vjen nga një keq ushqyerje dhe po me një ushqyerje të rregullt mund të stabilizohet. Një studim i fundit me të dhëna nga Harta Globale e Obezitetit tregon se Shqipëria do të ketë një prevalencë shumë më të lartë në vitin 2035, ku rreth 37% e të rriturve do të jenë mbi pesh. Raporti thot gjithashtu se tek fëmijët obeziteti do të rritet me 6.7%.